Aktori i njohur shqiptar humb njeriu në shtrenjtë dhe na prek me fjalët. Më lej një plagë të madhe në zemër o vllai im. Aktori i njohur humorist Albano Bogdo në një postim në rrjetet sociale shprehet se ka humbur njeriu e tij të dashur. U presh në paqe o gjaku im, vllai im. Vetëm ai lart që të ka marrë në preher e di se çfarë shpirti kishe. Më le plagë të madhe në zemër. Do të kujtoj për ditë derisa të nxjerr frymën e fundit, shkruan Bogdo.